Edhe unë mendoj ngjarje shumë e rëndë, ngjarje përsëritur. Mendimi që përkrahet në moment të tillë deklaratat e kryeministrit ndaj në mbrojtjet policisë është brenda skenarit të ekzistencës së një mekanizmi të shtetit, një partiak, i cili kërkon në çdo mënyrë që policia, një institucion në shërbim të interesave publike dhe të popullit, të përdoret për interesat tjera. Dhe ne kemi parë që kjo është ngjarje tepër e rëndë, që duhet reflektohet, sepse kjo na vën në rrezik të gjithë jetën e qytetarëve të tjerë, siç e tha dhe avokati, por atë pikë që neve pamë në ngjarjet e Elbasanit, që policia dha dy variante të ndryshme, duke përfshirë edhe drejtorin e përgjithshëm të policisë, tregojmë që këtu jo vetëm nuk ka një seriozitet, por këtu është një drejtim për fshehjen e krimit edhe drejtimin të operacioneve në funksion të interesave të pushtetit të radhës. Në këtë kuptim, kjo është një çështje tepër e rëndë morale dhe duhet urgjentisht që të miret masa në mos nga kryeministri, sepse nuk mendojmë që drejtori policisë të ketë moralitetin ta bëj, për arsye se është përdorur disa herë nga pushteti, por këtu duhet të reagojë shoqëria, duhet të organizojnë një institucione të tjera, kombëtare dhe ndërkombëtare, për të treguar që Shqipëria nuk është një shtet i drejtës në formën e respektimit të ligjit, të drejtave të njerëzit e të tjera. Domethënë është një rast i përsëritur edhe këtu kjo video tregon që është rëndësia e këtij problemi duhet ndaluar. Unë jam dakord me gjithën këtë që thanë para folësit, me një kusht, që kytë ishte versioni përfundimtar i ngjarjes. Në qa duhet të them me këtë?